Skema e re e subvencionimit për fermerat që kultivojnë grur duket se ka joshu këto të fundit në qarkun e Korçës dhe pritshmërit janë që si përfaqet e mbjella këtë vit të jenë më të larta, krasuar me vitet e më pashme, kur si përfaqet me drithera po ulishin nga viti në vit. Kjo pritshmëri bazohet edhe në numrin e aplikuesve për të përfituar nga kjo skem. Dhe në vitin 2021 kemi pasur një rënje të kulturës së grurit në sipërfaqe me rreth 12.570 hektarë të mbjella. Shpresojmë me skemën e krijuar nga qeveria shqiptare të kemi një rritje më të madhe të sipërfaqes së mbjellë me grur. Kjo e tregon edhe vetë aplikimet që kanë bërë fermerët, pra ata janë tashmë rreth 1200 në qarkun e Korçës, do të thotë që do kemi një sipërfaqe shumë të madhe si vjet në kulturën e grurës, sepse i ndihmon fermerët për të ulur kostot e kësaj kulture për të patur fitime më të larta, por edhe çmimi të jetë normalisht me çmimin e tregut. Skema është vlerësuar edhe nga vet fermerët, të cilët e shohin ndihmën nga shteti si faktorin kryesor të mbijetesës së tyre, por çmimet e larta të plerave kimik, si dhe dëmet që shkaktohen nga kushtet atmosferike, shikohen si problematika që nuk garantojnë një prodhim dhe fitim të mbar. Falenderojmë për të skem, po gjithsesi është një pamundësi që të ndjesh kënaqësi. Plerat kimike janë në nivele shumë të larta me ato që ka ishin. Në 30 qershor të këtij viti unë kisha 22.7, domethënë hektarë si përfaqe tokë u shkatruam nga breshëri. Një fatkeqësi natyrore që ne jemi të pafuqishëm për ta përballuar. Ndërkohë edhe fiksimi i çmimeve të ulta të produkteve bujqësore nga administratorët e pikave të pakta të grumbullimit është një tjetër shqetësim i fermerëve, të cilët nuk arrin as të nxjerrin shpenzimet me çmimet që u ofrohen për produktet bujqësore.